Ministra e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ugerta Manastirliu nëpërmjet një video të postuar në llogarinë e saj në Facebook, vjetëre se e ka nisur javën me maskë nëpër rrugët e Tiranës. Manastirliu ka dhënë për të gjithë mesazhin e mbajtjes së maskës në të gjitha ambientet si një mundësi për të ulur infektimet. Por askush nuk na pengon të mësohemi që sot që ne ta bëjmë pjesë të garderobës dhe zakon të përhershëm tonë. Ne kemi mundësi të mbrohemi, të ulim infektimet. Përse duhet të smurani? Përse ta qëmë dëm sakrificën e madhe të bërë pak muajnë parë, sakrificën e mjekëve dhe infermierve tanë që po i shërbejnë pacientëve natë e ditë në spitale? Ajo që ne të gjithë duham është të frenojmë virusi, të evitojmë sa mundemi format e rënda të smundjes, të reduktojmë sa mundemi rastet në reanimacione dhe fatalitetet. Pavarësisht kapaciteteve spitalore, përgatitjes që kemi bërë po bëjmë për të përballur me virusin, është jeta e shqiptarëve që ne duhet mbrojmë, dhe secili nga ne ka detyra për të mbushur në këtë betejë të lehtë. Të ndihmojmë veten dhe të ndihmojmë njëri tjetrin. Të mbrojmë shëndetin duke vendosur barierë mbrojtëse. Betejë e parë që duhet fitojmë në këtë kohë të sfida është betejë shëndetësore. Do të jemi bashkë edhe këtë muaj, me durim e kurajo, me maskën e veshur kudo dhe armët e thjeshta të higjienës dhe distancës. Ja të mbarë dhe kujdesuni për veten.